Kjo nuk është beteja personale dhe politike e Ilir Metës. Kjo është beteja e të gjithë shqiptarëve të ndershëm që duan Atheun, që duan familjen e duan kombin shqiptar. Da Ilir Metës nuk ka asnjë akuzë të mbështetur mbi fakte dhe mbi prova. Nuk ka asnjë provë, asnjë dokument dhe asnjë dëshmi të vërtet që e implikon atë qofte dhe një fije floku afere korruptive. Gjithçka ka të bëj me i proces të inskenuar nga Edi Rama dhe të zbatuar nga xhelati i tij në krye të SPAK-ut, kësaj strukture terroriste, që i meriton fjalën terroriste, sepse arsyeja e vetëm, apo akuzat në thonjzat e vetme, për të cilat Ilir Meta është ndaluar sot, janë këto që unë po ju rendi shkurtimisht më poshtë. Është mbrojtja e interesit kombëtar, mbrojtja e çështjes së Kosovës, dhe ju e dini betejën që presidenti Meta ka bërë për t'i dhënë fund skenarit ogurzi të ndryshimit të kufive të Kosovës. Është beteja e tij e jashtëzakonshme për mbrojtjen e çështjes së detit. Dhe këtu keni një dëshmitar okular, po besoj do të seriozojmë këtë çështje në vijim, se çfarë tradhtie kombëtare ka bërë Edi Rama me Lulëzim Bashën për çështjen e detit. Këto dhe sigurisht lufta e tij kundër internacionales së surrogacisë të përfaqësuar nga plakushi miliarder George Soros që nuk mund ta bëj dot çorap Shqipërinë. Edi Rama do të marr përgjigjen më shëmbullore nga shqiptarët e ndershëm dhe patriot nga të katërta anët e botës. Për këtë ju garantoj përfshi edhe veglat e tyre në këtë sistem të kapur drejtësie që rëmben ditëm në mes të Tiranës ish presidentin e Republikës.